Sa i përket çështjeve të kalendarit, dje në konferencë kryetarëve, në cilësinë e kryetarit grupit parlamentar të Partisë Socialiste, kam rikujtuar një vendim të Kuvendit të Shqipërisë të datës 12 maj 2022, lidhur me shqyrtimin dhe miratimin e një rezolute për përkujtimin dhe nderimin e viktimave të gjenocidit në Srebrenicë, siç të gjithë kujtoni, në 12 maj kemi rënë dakord që Kuvendi i Shqipërisë të mbajë një seancë të posaçme për këtë çështje. Natyrshëm për shkak që do të dëgjoja objektiva nuk mund zhvillohet në 11 maj për shkak se është një ditë pushim. Dhe në këto kushte kam kërkuar 11 korrik, falni. Për shkak se edhe 11 korriku është dita ndërkombëtare për kujtimin të viktimave të gjenocidit në Srebrenicë, kam kërkuar që seanca të zhvillohet pak ditë më parë, në datën 7 korrik, ku natyrshëm me solemnitetin e domosdoshëm dhe me një protokoll, do të quaj unë si ka hije Kuvendit të Shqipërisë, një përfaqësues i qeverisë, kryetarët e grupeve parlamentare, të mbajnë fjalët e rastit dhe natyrshëm dokumenti të jetë një dokument serios ku të Kuvendi i Shqipërisë të shprehë qartë përmes kësaj rezolute do të quaj unë dënimin dhe vijimin e qëndrimeve konsekuente të qeverisë shqiptare lidhur me pandëshkueshmërinë në rastin e këtij gjenocidi dhe po ashtu edhe të ftojmë i kam kërkuar kryetares Komisionit Politikës Jashtme, e cila është autoriteti përfaqësues i Kuvendit të Shqipërisë në këtë kontekst, që të ftojmë edhe përfaqësues të shtetit të Bosnjë-Hercegovinës, natyrshëm ambasadorin për Katës apo autoritete tjera, pse jo, edhe familjar të viktimave të këtij gjenocidi. Kështu që unë besoj që dhe në fakt zoti Ali Beja i shprehu tashmë që besoj që për këtë çështje kemi të gjithë dakordsinë në datë 7 korrik, Kuvendi i Shqipërisë në një seancë ose në njërën pjesë të seancave të ketë një moment të posaçëm për përkujtimin dhe nderimin e viktimave të gjenocidit në Srebrenicë. Dhe kështu besoj që Kuvendi i Shqipërisë ashtu siç i ka hije merr edhe qëndrimin për Katës për këtë çështje. Kjo është për sa i përket kësaj pjese dhe me sa kuptova nga kryetari i Partisë Demokratike, kryetari i grupit parlamentar Partisë Demokratike zoti Ali Bej, besoj që ka dhe dakordsinë e grupit parlamentar më të madh të opozitës. Ndërkohë që për sa i përket çështjes tjetër, çështjes së shqyrtimit kërkesës për një komision hetimor parlamentar, unë di që ka një dakordsi tashmë që kjo çështje të shqyrtohet ditën e hënë në konferencë kryetare. Dhe besoj që shqyrtimi i saj në konferencë kryetare ditën e hënë na e bën të mundur që pastaj në varësi të vendimarrjes së konferencës kryetarëve, për shkak se edhe ne duhet të gjithë njihemi me kërkesën, se sa herë që ka ardhur në mënyra ndryshme, në forma ndryshme, në firma ndryshme, në mbështetës të ndryshme, kështu që duhet ta shohim edhe pastaj natyrshëm të shprehemi. Dhe besoj që kjo çështje merr udhë këtu. Për sa i përket asaj çështjes tjetër, ne kemi pasur, mendoj unë, një diskutim shumë konkret në konferencën e kryetarëve. Një gjë është e sigurt, ua kam thënë disa herë këtu dhe po avëri përsëris. Në asnjë rast, Kuvendi i Shqipërisë përmes betejave të rezolutave, rezolut pjesa mbrapa, rezolut pjesa para, nuk mund të përdoret nga askush për nevoja të momentit ose të kontekstit politik brenda Partisë Demokratike. Kështu që sikurse ndodhi në rastin
e kësaj e këtij dokumenti shumë serios, shumë të mirë punuar, kështu do ndodhi dhe për dokumenta tjerë, sepse kuvendi i Shqipërisë është kuvendi i shqiptarëve, nuk është kuvendi i agjendave personale të ndonjë individi që edhe në rastin e gjenocidit në Srebrenicë ka pasur kontribut në mbështetjet atyre që kanë shkaktuar gjenocidin. Kështu që këta lloj individësh nuk mund të lejohen që të rehabilitohen përmes rezolutave. Faleminderit.